Po bëhet fjalë për hadithin që transmeton Imam Ahmedi në Musnedin e tij, Imam Tirmidhiu dhe Imam Ibn Majah të dyja ka në Sunenën e tyre, Imam Ibn Hibbani në Sahihun e tij nga Abdullah ibn Amr ibn al-As i cili thot e kam dëgjuar pejgamberin Muhammed alayhi salatu wa salam duke thënë إن الله سيخلص رجلا من أمتي على رؤوس الخلائق يوم القيامة. Vërtet Allahu Jalla Jalalu, thot pejgamberi Muhammed alayhi salatu wa salam, do të veçojë një njeri prej umetit tim, pra prej muslimanëve, përpara të gjithë krijesave të tjera ditën e gjykimit. Fayanshuru alayhi 99 sijillan. Dhe do t'i hap Allahu Gjelle Gjelalu 99 regjistra të mbushura plot me mëkate. Të këti njëri ju. Mirë po bëhet fjalë mëkate të cilat thjesht do në të regoj Allahu Gjelle Gjelalu njerëzve ditë një gjykimi se ky ka vepru shumë mëkate. Se cilat, qëfar mëkate shem pikër ishë ato, Allahu Gjelle Gjelalu nuk ka të regon. Pse do të vi kjo gjë shumë rëndësishme pra gjatë shpjegimit të hadithit pejgamberit alihi salatu vë selam. Në këto momente, Allahu Gjelle Gjelalu i thot këti njëriu, e tun kiru min dhali ke shejëa, e dhalemëka ke të betil hafidhun, a mund të mohosh diçka për kësaj që të shparaqitur ty, atë kanë bërë zullum dhe pa drejtësi, ruajtësit më të mirë, për fjalë për meleket që kanë shënu, më katët, e i thot, la ja Rabbi, jo o Zoti im, kur se si, nuk mundet kur të mohoj diçka që është e vërtetë. Pasaj, i thot Allahu Gjelle Gjelalu, e fele ka udhrun e ljom, a keti ndo një justifikim, ndo një arsye që dalesh të shpëtosh nga këto momente, e i thot, la ja Rabbi, atër i thot Allahu Subhanahu wa Ta'ala, bela, inna leka indena hasanetan, fa takhruju bitaqatun, vërtet, ne të kemi ruajtur ty një pun të mirë, dhe Allahu Gjelle Gjelalu, i ashfaq këtë pun të mirë të shkruar brenda një bitaka, një doj karte, nda dhe këtë qëtë hadithul bitaka, hadithi më dështor, hadithi kartës. Atere, aty shkruhet, eshhedu en la ilaha illallah, u eshhedu enne Muhammeden, abduhu wa rasulu. Dëshmoj dhe deklaroj se s'ka të adhuruar tjetër, në të drejtë, përveç Allahu Gjelle Gjelalu, në të njëtën kohë dëshmoj dhe deklaroj se Muhammedi alaihi salatu wa salam është rob dhe i dërguar i ti. Pasë i thot Allahu Gjelle Gjelalu, uhdur weznek, bjere peshorën të ndër. E bjen njëri u vetë peshorën e vetë. Pasë i thot, ja Rabbi, ma hadhihi l-bitaka, ma hadhihi sigillat, qëfar është kjo kartë, e cila shënon një fjalë të vetëme, në krahasim, thot, me këto 99 regjistra, që si që vjen në transmitimin e Imam Ahmedit, thot, kullu sigillin mithlu me dhilbasar, vetëm një regjistr i vetëm që është mbushur plot me mëkate, gjërësia e saj, gjatësia e saj pashtu, shkon sa maksimumi shikimit njëriut. Sa është shikimi mim prehti njëriut? Shkon 30 km? Shkon 50 km? Oshta dhe më shumë. Për shikimet e mprehta, aq i gjatë është një regjistër, për 98 të tjera, tashme të bënë 99, atëhere, me të drejtë njëriu habitat, dhe i thotë Allahu Gjelle Gjelalu, ma hadhihi l-bitaka, ma hadhihi sigillat, qëfar rëndësie ka kjo kartë me këtë fjalë të vetë me brenda, për para këtyre 99 regjistrave që më ke paraqitur, o Allah, atëhere i thotë Allahu Gjelle Gjelalu, la dhulma alejke l-jom, ty nuk do të bëhet padrejtësi sot, mas e ka marrë peshorën e vetë, dhe ndosen punët e këqia këti personi, dhe bitaka, kjo karta, kërë shkruetur fjale shahadidit, edhe thot, fetashet i sigillatu, tashet sigillat, do thot një fjale, jo vetëm që nuk rënduan dhe shku në cipër, por rëndesa e kësaj bitakas, pra e kartës, ishte aqe madhe, sa kur rami i fjale i bëri punët tikin. Kjo që në gjuna rabët tashet, nuk thot një fjale khaffe, ishin të leta në krasim me këte. Jo, sa ku vëmë të dyja, fjala la ilaha illallah për fjala dëshmis, e mori përsi për të gjithë kanarin, e thonë kanara bërë, mi të peshëm, dhe ungritën të gjithë punët dhe regjistrat e tjera. Edhe thotë Allahu Gjelle Gjelalu në fund, wa la yadkhulu ma'asmillahi shay'. Me emrin Allahu Gjelle Gjelalu, nuk ka diçka tjetër që rëndon më shumë.
Për emrin Allahu subhanahu wa ta'ala është gjëja më e rëndë në peshorën e ditës së gjykimit. Mirpo gjëja më e rëndë në peshorën e ditës së gjykimit, çfarë fjalë pikërisht? Dhikri, dhikrat e ndryshme, përmendjet e ndryshme që ne e përmendim dhe kujtojmë Allahun xhelle xhelalu, janë të shumëllojshme, janë nga më të ndryshme. Pejgamberi alayhi salatu sallam ka ardhur me lloj i lloj përmendjesh të Allahut xhelle xhelalu, mirpo ja që Pejgamberi alayhi salatu wasalam por na flet për një fjalë të vetme që është përmendje në të njëjtën kohë, mirëpo është dhe vetë tauhidi, është vetë dëshmia që ne dëshmojmë dhe deklarojmë se nuk ka të adhuruar tjetër me të drejtë përveç Allahut xhelle xhelalu. Nëse Muhamedi është robi i dërguar i Allahut subhanahu wa ta'ala. Ky hadith në të vërtetë është hadith madhështor. Është hadith shumë i rëndësishëm. Dhe ulemat e hadithit që kanë bërë sakt pra bëhet fjalë në tre shekujt e parë e kanë quajtur hadithul fitaka, hadithi i kartës. Pse? Sepse bëhet fjalë vetëm për një kartë që qenë ka kaq shumë rëndësishme me një fjalë që shkruhet aty brenda. La ilaha illallah.